أفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. فلندرم شوم الله جل شانه qofshin fal ati, i cili është kryesues i jonit dashur, edhe vëllezër të rrugë, se pam asnjë të mirë, asnjë begati, asnjë çast nuk e shijuam dhe u lumturuam këtë botë, se i kemi dhuratë të pafundme prej tij. Përshëndetje profetin tonë dashur Muhammedin alayhis salam, dhe begatit mirësisë e panumërta të pafundme, kryusin gjithësis që ofshin mbi gjithë në deri sa të dalin për para Zotit më deri në gjykim. Të pak minuta, do munduam të sjeroj dy gjëra themelore. Si nga jërë, shejtani mallkut, duke na lartësu i madhi Zot, na ka penguar dhe pasha vashë po vim poshtë. Si forcë graviteti po na thithë, edhe po bim, kur i madhi Zot nga ngrejt shumë. Kur e krijoj gjithë universit, i krijoj pastaj kafshët e shpezë dhe insektet, i mlodhi me miliarda engjë për para madhështë një zvetë. Edhe engjët ishin kureshtarë gjithë kjo univers, edhe kjo tokë e madhe e bukur, si që shtoka jonë sot. Edhe vjen nga brënda. I tha e gjeri i madhi sot fuqiplot. Thot Zotin Kuran, i thkale rabbu këndin me la i këti indi gjari në filat dhe khalife. Tha o e gjeri që ju kam lehë sot për ju lajmëroj që unë këtë tokë gjithë, tokën që jetojmë ne. Dhe t'i bëj asaj një të parë, një më këmbës. Khalife dhe thot drejtus me në gjusë. Gjithë të priesa që i shif një kafshë, shpezet, insektet, sendet, detet, oqeanet, pëjmët, qdo gjëja këtë doja nështroj unë një kriese. Dhe e gjithë ishin kureshtarë kushishtë. Dhe smaron këtu, fama e njëri. E pare ishte sinjali hyjnor që gjithë këtë krijim madhështor universal, po tokën veçanti, e kam kriju për e kriesë madhe, edhe asaj dhe t'ja lejit menagjimit. Dhe u bënë kureshtarë që vrejle mini i pari, besniku Allah, krenjë, Mikaili, Israfili dhe engjit me rafë. Si madhi, Zoti a thaj gjithë engjit. Po i thka dhe rafë, kem lirë me lajke, ka thonë me lajke, ka thonë përgjithsi, s'ka thonë as 5, as 10, ka thonë përgjithë, ato janë me miliarda. Në i kodë saktume, i thretë Gjebrejle Minin dhe elitën e lartë. Edhe e kryoja Ademin a.s. Kurani e përshkru fuqishëm, që që në të pokre nërë, që të musiman dhe musimana, a jeti që e përshkru në një rast, e përshkru shpesh në Kurani, po me i rast thot, fejda se uajdu, gjoja parë që ka thonë për Ademi, thot e përsosa fizikisht, si fizik, dhe e boni i madhi Allah, të përsos. Sa do dhush të përsos? Ajsh përsos, sa për shdo organ trupit duhet i doktori me qanë. Mos më thuj që kur të dhembi sytë dhe nuk shikon mirë, shkon ke kardiologu, se ka thonë rëndë, se kardiologu është për zemrë. Apo kur të dhembi zemra, mos më thuj që shkon ke dentisti për dhëmërët. Gjithë se cili organi trupit është i mrekullueshëm dhe të ka nevoj për doktor që të ke studiu 30 vjetë që të të vitë të ndimë kur ti ke nevoj për atë. Ky është Allahu Gjeleshanu, kështu e krijoi Ademin. Por që që a thot, shive Kurani më dështorë. Kuptimet e Kuranit fam lartë, tha, fejda se uajtu e përsos si fizikë, s'ka arrit akoma vlerë, s'juat njëri, o vetëm fizikë, si i vdekë. Fejda se uajtu hu, vë në fëhtu fi i me në ruhi, tha, kur e përsos u fizikisht, i mblodhi Gjebrejl e Minin dhe elitën e lartë të engjive, tha, di gjoni këtu, ky që kryova fizikisht është Ademi, kur t'ja japë shpirtin, se njëri është trupe dhe shpirtin. Pra ndaj sot kur vdes një person, gjithë shken startet NASA, mi i mormi i thonë, jemi një jetë që ju përshifni edhe galaktikat më klarë ta, thonë s'kemi që amiku. Se ka i këj shpirti që fletë Zotin kura. Tha, kur ta përsos dhe t'i japë shpirti, shikoj e vlatë në derofti madhi Zotë. E them këte, sepse nena ka po Zoti me fama. Gjebrejl e Minin është kërë engjëli, i ka 600 kra dhe vetëm me një e ka universin i gjatë. Jo pa qëllim, thot Kurani,
I thash sot Zoti gjithësisë engjëve kur unë ta krijoj Ademin fizikisht përsosë ti jap atij shpirt, bjerën e sesh të Ademit. Pra bjerën e sesh të kësaj krijese të madhe që quhet njeri. Dhe Xhebrail e miri, Mikaili, Israfili, Elida e lartë e engjëve, sa e thash Zoti gjithësisë mbaroi dhe i bën sesh të përveç Iblisit mallkum, po s'është kjo tematik për të folur për Iblisin. Kuptimi kësaj që duhet të them, kur i tha engjëve do krijoj një të parë në tokë, dhe pastaj tha kur ti jap atij shpirt basi e kom përsos fizikisht la ilaha illallah i tha engjëve të vëllai bjerni sejdë ai për çfarë për të rrugu famën tonë çudi e madhe shef me sima sot si çudi çu pse ti vllau nderoj ti madhe zot boj si çudi çu ka dhon zoti famë shumë vllau që ne shamë i ka dhon engjëve bjerni sejdë për respekt birit ademit dhe domethënë kuptohet vlera e bijve të tij kjo çabon se disa po them nga padia apo me dije me hutu thon erdhëm nga kafsha neve erdhëm nga kafsha s'po e përmend llojin e kafshës sa u turp dhe më pranu dhe me qenë e vërtet bëhet më pranu kurse Sunduzi që na krijoi realisht jo teoria që sot era janë bërë anti shkencore po u mashtru botën a 50 vjet 70 vjet tham pas kemi janë nga majmuni ikë 70 vjet shkum kot ato që e besuan ikën janë sot te Allahu kanë thënë u turpru. Problemi është sot ajo është bo teori antishkencore, sepse nuk ka asnjë bazë shkencore, po nuk është kjo qëllimi asaj që ti flasim. Qëllimi asaj është u mashtru bota me vite, s'ka kohë mosh, vlezër nderuam, s'ka kohë u mashtru mos, na iku jeta. S'ka kuptim kjo. Ne duhet mja thonë njëri tjetrit drejt, qartë, bukur, kristalt, me vizion, me mençuri, qartë edhe saktë që i madhi Zot na ka bërë krijesë më të largës, na ka dhënë famë të pafundme. Këtë duhet më thonë. Kjo është mërkullim. Tani, me famë të madhe engjët në rënë seshte, e madhe Zoti dha engjëve do t'i kujtë parë të tokës njerëzit. Po ja që s'po ndonë shumë e gjithë. Se njeriu fatkejsisht u largu me kjo Zot që i dha famë, dhe vend me esë në rrumën të madhe të Allah, shkoj ke shejtani më kumë. Dhe ishe sot si të suditëse me miliardë në tokë. Si hapën një ështësit me pa qëllin apo tome dhe me dhoni i madhi zotë sa i madhërushëm një. Ate që i themin e seshtë gjithë ma Subhanu Rabdjera Ala, i padmeta është zotë i lartësuar. Apo Subhanu Rabdjera Aldhim, i lartësuar është i madhërishëm dhe padmeta. E themi gjithë ma. Kjo është mirësi e madhë që në ka dhonë neve zotë i unë i takë. E dytë, asë këta është dy gjëra du të themë. Atëherë me gjithë se zotë i në dha ka që famë në ka zi pasi mundësi, nga kjo famë me ra shumë forshtë. I madhi Zotë dalloi këtu. I ishte Ademi, dërgoj Nuhun, dërgoj Ibrahimin, Musa, Isa, Muhammed Mustafan, Aleihim As-Salam, gjithë paqja e Zotit qofë mbi gjithë to, e 25 Kuranin i dërgoj profet, e pretendohet edhe ka transmetime me gjithë se arrin forcën e saktësis, 124.000 mendohet, i madhi Zotë asjerë se ka njerëzimi pa pejgamber dhe profet. Mos me humë, njëse në atëm shumë. Dhe qartësojnë Kuran, qartësojnë në Gjilë, në Teurat, në Zebur, në Suhufet e Ibrahimit që kush është me mua me të madhërishmi që ju krijova, unë Zoti gjithësisë krijuesi i pashoh. Kush është me mua, ja kom bërë risk, do ta nderoj, do ta begatoj, do ta lartësoj në dynja e në ahiret atje ku do shkoj. Domethënë, fama e parë është të krijoj të madhërishëm, të lartë. E dyta, ne vëllezër të nderuar, Zot më lejo mua me na mashtru kush. Se qërë dhe jashtë Kuranit, ke fillu mu mashtruar. Qaj e brënda Kuranit, ke fillu mu lartësuar. Kjo e Kuranit, është ati që në krijoj. Jashtë Kuranit, është ati që është i puna jo të krijes. Ko, thot, këshu me ndoj ju, e filozofi. Kjo, filosht mashtrëm njëri tjetërin dhe me filozofi. Asë e kemi kriju vetën, asë e kemi kriju tokën, asë detet, asë oqeanet, asë ushqimet që ushqimi çdo ditë, asë oksigjenin që e thithim, asë gjë, asë aromën e trëndafilit. E japim mend sikur jemi gjithë Sokratin vaktit, është turp kjo. Ne duhet me qëndru në Kur'an. Ne duhet me qëndru rrugt profetëve dhe veçanti Muhammed Mustafas, e jemi të qetë, jemi krenar, jemi të lartësuar, jemi të bekuar nga gjithë anët, i madhi Zot do të na shikojë ne. Zoti dhe në Kuran, që sa fetë bukur kemi? Kull men harra me zinët Allah i leti e khëgjela i badë.
Se disa, edhe në kohën e profetit, pare se më ardhë ajeti, thëjshin, lej ushqimin e mirë, leje atë kafshën e mirë, sot është makina mirë, mos e vish rrobën e bukur, rrisi i çuditshëm nga flokët, mos i rregulloa asnjëherë, se shofin lloj-lloj sot. E madhi Zot tha, jo kështu, kjo s'është feja ime. Tha, kush i ndaloi të mirat e mia që i krijova për njerëzit e mi? I ka kriju për ne, gjitha begatit. Qa në thot vetëm, lejnë ato pak që janë pasionet, kia, epshe dhe vese që ju shkatërë. Saj du të mi thonë, selam i ere për gjithmonë. Kusha jo që është e madhe, du të mi thonë, elhamdulillah i madhi Zot që rende, gjitha begatit. Por, vazhdojnë mirësia, se la, të paftë Allahu me të mirë aty, i ke gjitha të mirat e botës. Po që e shdo gjë me përfundim në vdekjes, i bjen që i madhi Zot gjithë këtë krimë madhështorë, e bërë i kotë, se që ato që të kesh vdisë, ke i ditë dhe unë të breka. Prandaj, çdo kush që nuk din thotë, vdekja është fundi, ne themi, vdekja është fillimi pa fundësisë. Se themi ne, dhëtë Kurani pa blarë, i në robë bike jo me indin il mesa, ta kur vdes, ke i madhi Zot shko shpirti. Kurani, drejt! Dhe, këtu përsoset, se zërë të shumë i mirë, përsoset, të fitosh të mirë dhe kësaj bote, që sa bukur në shpiron, Allah më dhëmë shumë neve, fin e bukur Islam. Tha, të lartësova i rënë fillim, pastaj të dhashi sistem që quhet Islam që ti marrësh gjitha mirësitë e kësaj bote dhe të knaqesh. Por në të njëjtën kohë kam përgatitur ty mirësitë pa fund me të fitosh në botën tjetër, në xhenetin e përjetshëm, pafundësisht ti të jesh me krijuesin tënd, pafundësisht ti të jesh me mirësinë dhe lumturinë e pafundme atje. E vërtetuam me Kur'an, pas Kur'anit kam të gjejmë kënd nëma. Të nuk do i shpjegoj këto që them, se kam nesër inshallah për xhumat, po do të them se shkon shumë pastaj se maj fjalë që do fol pak minuta. Se dela i dhët, a gjenë, s'kom pa gjotë, po se parë se besoj, po kjo ka i qinë shpjegime, po gjotë një, ne e së rishash, po që më bashkë. Ne dhe sa i rëfalemi që i dhe feja e male, sa i rëfalemi në fund fare, bëjmë i duha. Më është sunet i fort që ta bosh atë duha në, nuk është farës. Farës është me thonë, e të hijatu ndë i në fund, salavatet, po është dhe i lutje male. Allahume Rabbena, atina fitu një hasene. I madhi Allah, na jep mirat e kësaj bote dhe të mirat e botës tjetër, na ruaj nga zjarri i xhenimit, na fal neve për drejtan dhe gjithë besimtarët kur të dalin përpara Tij. Qartë feja. S'ka me go filozofi fare, më e qartë që Islami, më s'ka kush që mund foli për qartësi. Edhe këto janë begatitë të madhit të Zot, që ty të kristalizon mendim dhe ti për çfarë jeton, pse jeton. I grumbullon të mirat e kësaj bote si për ty. Kush i ndaloi thotë, është haram me i dhonë dikujt atë që është halal dhe e lejuar që është shumica e gjërave. Me i dhonë ke haram atë, ke hyrë në hall madh i madh i Zotit se dënon. Se në Kur'an ka thonë, është e lejuar. Njëri koni profetit dhe me këtë e mbyll. Pyet profetin, pse son xhami filani? Mi të gumi Zotit, i thonë, është smur. Është smur. I dit, dy dit, tre dit, kur zhja robi për i farë kohë që është i qike gjallë, ka i gjotë, është tjerë, jo s'mund një këshu. I dit e ku është smurë, la qonë i bëjnë vizit. Që i shkojnë për vizit. Edhe i shkojnë. Laj, lame, në Allah. Shef profeti a i ishte, jo smurë, për ishte bëllë si zonë. Ishte dopsu farë, për pak kohë. E kërë pa profeti jërë një rahmet, më shirë, si mund që të bëjnë robi këshu. Dhe, në atë analizën profetike nuk i rinë të logaria, se muslimani duhet me qenë këshu. Asë të ka beku i madhi, zë, me menqëri po, me zjërësi po, me moral po, me nderë po, me mebrat mira po, me ushqimet zjedhura po, lartë alkoholi, lartë veseve, e i bje që tjerë shikollos. Jo se nuk smuat, pra. Profeti i bori një analizë. Tha, ku o defekti kësaj? Tha, o filan, që ki bodi në i duane i gjoj që e boj që i në zitim. Thaj, kam boj dua i dërgu me Allah. Tha, që ke voti? Tha, kur lezova në Kur'an për frikën e gjehenemit, i thash Allah të mëndushëm, më dëno si të përshë këtë botë, dhe të më shpëton në gjehenim. Kishtë të qenë koha që Zotë i pranot e duatë. Ne ja tithë ka thonë, mos lusni dhe mos malkoni, se mund tjetë qasti që Zoti i madh për i pranot duat.
edhe po mangot i kënd pa drejt, apo po të bje malkimi ty, apo po bëj lutje kundra vetes, se po të zënë ajo ty, me kujdes. Është hadith i saktë. E këtu profeti u mërzi dhe ofila, me i fjallë deshme i tregu që i madhi Zot, është aq i mirë, sa nuk do që ti t'i thush më dëno këtu që të fitoj atje, po është aq i mirë sa thot unë t'jap, ne këtu dhe atje. Kej që kuptim. Ne e shpikun e kështu islamin botës, gjithë islami ke. Nuk është ka që t'jesht. E do dalin sa kurve ekstreme, do dalin sa të qëtëdicime, që i fusin e e, u, është ustali kjo punë, po. Mos me qenë këto gjithë neve në një gjenë, përstaj, po i fusin këto. E ka fillu të i dalë të tyre, që s'ka në lidhe me islamin, po. Ne duhet me qenë të vëmëndë që kështu kështu. Me shpjegu qashë islamin kështu si qashë. Dhe i tha profeti a.s. ati, ta dhe gjo. S'ka qenë e nevojshme kjo, tha, po ka qenë me i thonë, a u friksove nga se harë i gjenimi. E qdo më si manë zdo të shkojnë gjenem. Tha ka qenë e hapu, të vërtet, me i thonë, i madhi Zot, i madhi Allah, me jetë mirët e kësaj bote, të mirët e botës tjetë, mbrojnë nga se harë i gjenimi. E s'ke pas nevoj, tha, që me e morë ti të nimin, apo me shku në këtë tërë gjenë, këtë shkallë që ke shku. Pra, e para jemi me famë, të zdojnë me ullë vetën, në ka lërëcu i madhi Zot. Të e dyta, a që buhur është islami, a që këndë që më është islami, a që pasër është islami, a që logikëshëm është islami, a që me nëshuritje për islami, sa ti ke vizion, jo të fitosh këtë botë, po e po, po ti ke vizion të largë, si shkam pas profetët, me fitu dhe botën tjetër. Dhe jeton i lumë të rekrenar në këtë botë, dërsa jep shpirt, e të fillop për gati jep për jeshmet, sa jep shpirt i ku shko ke i madhi Zotë. Përndaj, bëjmë i lutje, u them vëzërisht ka lutje pa funë, do t'ju them 5 lutje që zduen lona si ditë pa u bërë. 5 lutje, shkurt. Zdujt me lona si ditë pa thonë i madhi Zotë fajnë. Gjom se i mi bone shqiptarë zhu, merën më të madhe kemi me thonë fajnë. Thuj më fajnë babës, se asë këtë e problemi, thuj më fajnë nënë se kam po gabim, thuj më fajnë vlajt se kam po gabim, thuj më fajnë nga jërë bashkërte se nuk të humë bërni, asë ka asë i gjohë, bashkërte mi thonë bashkërte, kam po gabim, kam po, ma po Allah, më fajnë, që ka, shqiptarë jam burë që, që në gjohë, thuj më fajnë, mësoj e këtë, dhe mbi gjitha, thuj më adhita Allah, më fajnë se po jetojnë tokën të në me ushqimet e tuja, me mirësin e tuja, me oksigenin të në, dhe po bëj gabime dhe është turë, me po gabime mu fut ka i që jeton të në usrim, vjen, i gabime me po thretë policin që në burg, e ma adhë një zotë me mshirën të në më falë se kom po gabime shumë. Ska që ka? E du të me bëllë me njerë, se mi kërku Allah me i thonë falë, asë i që ska kresat të gabushme jenë, një, e ma adhë një zotë falë, ku du të kaloja si ti, profetë e ka përshboj 100 e ndit. Në dyta, zotë, ka thonë profeti Allah është mi mshirë shumë, besimtarë se sa nëna me fmin, mos kaloja si ti, pa kërku rahmeti mshirë në të madhët Allah. Ka të madhe shumë, se s'ja kërko tjetë. Me pane i pasanik, me një të rimi i kërku në i le. Sa kja, kena i valiqe, kena i milion euro, kena 500.000 euro. Oshë logik është, Allah e ka të hapur, dhe po të mëshirës ti, thuj shë dhe dhe madhe Allah më mëshiro. Tho dhe profeti, ja haju, ja haju, bi rahmeti kës të dhidhë. Tha oj gjallë, ma jeshme, thuj shë dhe dhe profeti. Mëshirën të ndë e kërku i pa fundë. E treta, i madhe zotë të mbulonet më njërë të tua. Kërkoj mirësi, zotë. E katërta, ma jebë firdeusin të në gjennetin firdeus. E pesta, mëllin nga zjarë e gjennet. Si janë të losë, po, alë sarim në të pikave, që dhe mua me mesi të Ronaldo atje, u vratër e javë, dhe për 2 javë, dhe për dorët 4 javë, dhe në rime atje atje. Të që lujë pijozi jërë, zotin më. Po edhe ne, apë, mua për të kotë, ja filmi, të renovella, fledhë 10 orë dhe jërë, sepse jenë lotë. Sa gjeti ty me i bo këto 5 minutje? Neve gjithë e bashkë në ikin. Shdo të ditë të 5 minutje duhet jenë në manualin e ditës tënde. E ma adhi zëtë me falë, më më shiro, më mbulo me të mjerët e tuja, më qënë gjemnetin e fërdeusit. Vrujnë nga zjarë i të mërshëm i gjerë nekën. O shë e thjeshtë, po është bekimi mafë. Ja jem zoti atyre që janë sinqerë. Zoti gjithësis në falë gjinafë, në më shirofë në mshirë në baku fishme, në mbulofë në të mjerë dhe ti në edhe për indrit tanë, në bëth nga banorët e gjennetit fërdeus, në rrëdhë nga zjarit mërë shumë i gjennemit, Allahu ju këtë ator t'i lamin, në rrëdhë.